Nachden, kjo situat problemore, pra dy peskençha me diagonalet e tyre, kanë një kombinim i cili jep si rezultat këtë figurë, dhe me të njëjtin kombinim duam të zbulojmë se cila prej alternativave të paraqitura këtu është rezultat i arreshtit të dytë, pra i kombinimit të këtyre dy peskençave. Pra, mbetet si detyrë që nga arreshti i parë të përcaktojmë rregullin që jep këtë rezultat. Shikojmë që diagonalet e peskençit të parë, pra dy diagonalet, në një farë mënyre gjenden dhe tek peskençi që është rezultati i këtij kombinimi. Pavarësisht se në njërin rast kjo diagonale nuk paraqitet në formën e segmentit, por ka një harkim. Po kështu, dhe tre diagonalet e peskençit të dytë rezultojnë dhe në peskençin përfundimtar. Përsëri kemi njërën prej këtyre diagonaleve që prezantohet këtu si e harkuar. Pra, që këtu mund të zbulojmë rregullin që dy diagonalet që merren prej figurës së parë, pra prej kombinimit të këtyre dy peskençave, në momentin kur janë të bashkuara kanë krijuar një hark. Dhe pikërisht këtë rregull do ta zbatojmë dhe për rreshtin e dytë për të gjetur cila prej alternativave është rezultati i këtij kombinimi. Është e qartë që do kemi një peskençsh. Por le të shikojmë se çfarë ndodh me diagonalet e dy peskençave që japin këtë kombinim. Përqendrohemi fillimisht tek ato diagonale që mund t'i quajmë si të përbashkëta, pra që kanë një pozicion të njëjtë në lidhje me njëra tjetrën. Nga rregulli që zbuluam tek rreshti i parë, do të kuptojmë se këto diagonale tek peskençi përfundimtar do të përkthehen në harqe. Pra, le t'i ndërtojmë ato. Mëtej, do marrim elementet që kanë mbetur, pra të diagonale nga peskençi i parë, do ta paraqitim në pozicionin që i takon. Vazhdojmë me një diagonale të marrë nga peskençi i dytë, e cila do prezantohet në një pozicion të ngjashëm. Gjithashtu dhe diagonalja e fundit e marrë nga peskençi i dytë ka pozicionin e saj në peskençin përfundimtar. Pra duke hequr ngjyrat, të cilat u vënë për të orientuar më mirë, do kemi si rezultat këtë figurë, e cila është e njëjtë me alternativën E. Pra, zgjidhja e problemit ton është pikërisht alternativa E.